Bismillah rrahman rrahim. Falëndërimi takon Zotit i cili na udhëzoi, bëj librin e tij Kur'anin udhëzues për të gjithë ata që dëshirojnë të udhëzohen në rrugën e drejtë. Paqja dhe lavdrimet qofshin mbi Muhamedin alayhis salatu wassalam, të cilit Zoti ia zbriti Kur'anin në këtë muaj, mbi familjen dhe shokët e tij dhe mbi të gjithë ata që e ndjekin rrugën e tij deri në ditën e gjykimit. Të dashur motra dhe vëllezër, Zoti në Kur'anin famullart na ka urdhëruar se Ramazani është obligim për ne. Jo siç janë agjërimet fakultative në muajt e tjerë. O ju që keni besuar, agjërimi është bërë obligim për ju, sikur ka qenë obligim edhe për ata që ishin para jush, që të jeni më të devotshëm. Thot Zoti në Kur'anin fabelart. Ndërsa i dërguari Allahut sallallahu alaihi wasallam, paqja Zotit qofë mbi të, ka thënë: "Ju ka ardhur Ramazani, muaj i bekuar. Zoti ju ka bërë obligim agjërimin e këtij muaji. Në këtë muaj hapen dyert e xhenetit dhe mbyllen dyert e xhehenemit, kurse shejtanët lidhen." Trokitja në derë e këtij musafiri të nderuar është një lajm i mirë për të gjithë muslimanët, të cilët i ka plan gëzim i madh. I përfshin fladë mëshire dhe lartësimi shpirtëror. Ditët e këtij muaji kanë një vlerë të veçantë, një ndjesi shpirtërore të ëmbël, të këndshme dhe qetësuese. Zemrat e të devotshmeve lakmojnë mirësitë dhe begatitë e Krijuesit në këto ditë. Është muaj i mëshirës, muaj kur zemrat e thara fitojnë njomësinë dhe gjallërinë. Ne ndoshta mendojmë që është e pamundur për ne që të presim dhe përjetojmë këtë muaj sikur shokët e profetit alayhis salatu wassalam, paqja Zotit qofë mbi të. Por jo. Zoti na ka pajisur edhe ne me të gjithë kapacitetin e nevojshëm që të përjetojmë sikur ata këtë muaj dhe çdo adhurim tjetër. Në besimin ton nuk ka supremaci sa i përket qenies dhe kapacitetit në adhurim. Më superiori ndër ne është ajo që fiton betejën me egon e tij dhe arrin të përkushtohet adhurimit të Zotit me sinqeritet të lartë. Kështu, Ramazani vjen si një mundësi e barabartë për të gjithë. Diferenca është se sa nga ne dalin nga ky muaj të falur, sa nga ne kanë arritur kulmin në këtë muaj që është kënaqësia e Zotit të gjithësisë. Muaji i Ramazanit është një stin e mëshirës hyjnore që i pajis besimtarët me pjekuri dhe virtyte. Muaj të cilin e dalloj me zbritjen e Kuranit, famullart, librin e përkryer dhe plot drit, udhëzues i qartë për të gjitha krijesat. Muaj Ramazanit është ai në të cilin ka zbritur Kurani famullart, udhërrëfyes për njerëzit dhe sqarues i rrugës së drejtë dhe dallues i së vërtetës nga gënjeshtra, thot Zoti në Kuranin famullart. Të dashur besimtar, duhet ditur se agjërimi i muajit Ramazanit është ndër 5 shtyllat themelore mbi të cilat ngrihet Islami. Vlera e këtij muaji të madhërisëm është shumë e madhe. Ky është muaj i durimit. E shpërblimi për durimin është vetëm xheneti në botën e përtheme, inshallah. Ky është muaji në të cilin shtohet furnizimi i besimtarit. Muhamedi alayhis salam, paqja Zotit qofë mbi të, ka thënë: "Kush e agjëron muajin e Ramazanit me besim të sinqertë dhe me shpresë se do të shpërblehet nga Zoti për të, atij do t'i falen mëkatet e mëparshme." Besimtarët e nderuar, Zoti na ndihmoft që ta kryejmë agjërimin e këtij muaji me përkushtim të plotë dhe të arrijmë kënaqësinë e tij. Amin.